çdo moment. Në çfarë moshe ke hyrë në luftë? Unë në 25 vjet. 25 vjet. 25 vjet u rendite ushtar apo jo? Ke qenë i arrestuar nga Serbia para luftës? Vllau dhe më ka arrestu vllau dhe babai. Vllai dhe babai. Babai mua s'm kanë gjetë atë natë në shtëpi. Po. Ma kanë marrë babën, vllaun, edhe ka mbetë nana me djalin tim, edhe me gruën me fëmijë. Vllaun ma kanë çuar në burg në Prishtinë, Demirin, babain në Prizren dhe nanën që kanë bënë një të kohë vizitat. Po. Edhe nana ka qenë dashur me shkuën një të kohë, ose me vizitu vllaun ose babain. Po vllain o babai, nuk mund të shkonte në vizitë. Nana gjithmonë ka zgjedh fëmijën, po. Po dhe babai si pasojë e torturave nga burgjet ka fituar paralizë dhe ka vdekë në moshën gjatë të dy vjeçare. Ndërsa Demiri ka qenë përjetues i masakrës së Dobravës. Po. Të burgosurve të Dobravës. Kështu me 10 shokë tjerë. Dhe 25 vjeç u futën në ushtrim shirimtar të Kosovës. Sa vjet luftove Limaj? Domethënë 96 99 3 vjet. Për 3 vjet ke luftuar në terren në